Abuzimi i mjekut me të miturën zbardhe dëshmia trondice 16 vjeçares në martoj një hoxh, krye mardhënje tek banesa, zbardhe në detajet të reja nga dosja e timore nda i mjeku Dervish Asi cili akuzohet nga prokuroria për veprat penale të pornografis dhe mardhënje seksuale me të mitura. Nga dëshmia saj të dhëm për atuezve mitura ka pranuar lidhje me mjekun dhe e ka thënë se mardhënje seksuale janë kryer me konsensus. Në dosje 16 vjeçaria pohon se është njohur me mjeku në moshën 14 vjeç dhe pasi kanë komunikuar kanë filluar të pëlqejnë njëri tjetrin. Ajo shton se është martuar me mjekun nga një hoxh sipas një dokumenti të quajtur Nika. Ajo tha se është besimtare muslimane dhe si pasaj mashkullit i lejon feja të ketë disa gra. Në datë 17/1/2024 në prani të psikologut punojësit social si dhe prindrit të saj, i është marrë deklarim shtetase së mitur DD, e cila ka deklaruar se është praktikant e fes muslimane dhe se lejon feja martesën e meshkujve me shumë partner. Ajo pohon faktin se në moshën 14 vjeç është njohur me shtetasin Dervish Asi, ajo pohon faktin se i ka bërë me dije dhe dervishit moshën e saj 14 vjeçaria pastaj ka vazhduar komunikimin ku të dy i kanë shprehur pëlqimin dhe dashurinë njëri tjetrit. Pas një viti përafërsisht në moshën 16 vjeç ata kanë kryer marrëdhënie me njëri tjetrin tek banesa e sipër cituar. Vajza e di se mjeku është i martuar me një partnere dhe se ka edhe dy partnere të tjera. Ajo deklaron se me dy prej tyre njihet dhe me një nuk njihet ende. E pyetur nga ana jona apo hon faktin se ka kryer marrëdhënie seksuale për të fundit në datë 16/1/2024, deklaron se gjithçka e ka bërë me dëshirë dhe se ka bërë martesë fetare sipas një dokumenti fetar të quajtur Nika dhe se kjo martesë fetare është bërë edhe në pranitë të një hoxhe. Rreth para një viti, ajo deklaron se përdor medikamente për tiroiden dhe anemin, po ashtu deklaron se së fundmi nuk ka patur situata stresi përposa tyre të streseve të përditshëm për shkak të provimeve në shkollë.